Problemi është se qeveria e nisi me monopolin e Olsit. E nisi me Bixhozin. Qeveria taksën, ulën e taksave në mënyrën më të pabesueshme, e nisi me lojrat e fatit. Dhe i uli ato në një mënyrë dramatike. Dhe sot ky sektor që kontrollohet nga Olsi, nuk keni dyshim besoj se hajtë merrni ato në ÇKR Pegason, ka qenë Olsi aty, ka qenë ortaki Olsit, ai që bën kontrollin. Po. Pra sot ky sektor është pesfishue gjatë këtyre viteve dhe është punësuesi numër 1 sipas statistikave zyrtare i këtij vendi. Do të heqin tani 10 vjetor, doktor. Kush? Ka kështu ka thënë fjalën. Po sa ka marrë fjalën? Edhe po do ta heqaj vllahën vetë. Si mund ta heqë vllahën? Ai ka thënë jo braçë, publikës nuk shtyr. Ai ka thënë braçë. Fatmir Xhafa, ai do të thosh po. Me që thiemi këtu Fatmir Xhafa e mbajti ligjin në parë. Ju kujtohet ju një drejtoreshë se si Leoneda Sufali. Sufali. Me guxim u përball ndaj Fatmir Xhafës, i thanë sy. Ti po e manë ligjin për interesat Geronit. Për në komision. Geron nuk e tha emrin, po vetë kuptoj, tha për interesat personale po e bënë ti. Se Fatmir Xhafa blokoj 8 muaj ligjin. Kështu që nuk mund të besoj unë Arben Ahmetin dhe këta, më thonë. Por politika e PD-s është politikë taksë me bazë gjërë.